Në këtë diskutim aktual do të mbetemi edhe sot në minutat e të ftuarve në studion editare, zoti Gëzim Tushi, sociolog, dhe zoti Adriatik Lapa, avokat, janë bashkuar me ne për t'i dhënë më shumë zë kësaj teme diskutimi nga aktualiteti. Mirë se vini. Mirë se u gjeno. Zoti Tushi, me ju më duhet ta nis lajme të trishta, bëhet fjalë për dhunën në familje dhe në pak orë dy raste të vështira. Për të përmendur, për të rikujtuar, megjithatë do të bëjmë më shumë për sensibilizimin duke nisur kështu diskutimin. Pse besoni se ndodhin, ku janë probleme sociale dhe ashta i thelbi këtyre problemeve në vrasje? Unë kam përshtypjen që në analizën që duhet i bëjmë këtij fenomenit të vrasjeve në familje, krimit në familje dhe veçanërisht dhunës mbi gratë dhe vrasjen e tyre, i cili është bërë një fenomen shumë i rëndom, është përkeqësuar shumë, është banalizuar, më saktë është bërë, kjo është një keqje sociale nga më banalet që ka shoqëria shqiptare dhe ne duhet ta pranojmë që ky lloj krimi sui generis në shoqërinë shqiptare është në përmasa shumë shqetësuese, i cili ka shkaqet dhe arsyet e veta. Unë mendoj që janë disa. Në radhë parë njerë është një mentalitet i vjetër, i koracuar, i ndryshkur maskilist si ka shoqëria shqiptare, një lloj patriarkalizmi i cili ka ardhur deri sot pothuaj shumë pak i reformuar, sipas të cilit gruaja është një qenie dorës së dytë, është pronë e burrit, që korniza morale e gruas është e përcaktuar nga burri, ai është ai që duhet të caktojë si duhet sillet, si duhet të vishet, çfarë deri ku etj, është një nga arsyet. Dhe në një farë mënyrë sot ka një përplasje të fortë kulturore midis normave që kemi trashëguar nga e kaluara mbi gratë dhe për gratë dhe realiteteve të sotme moderne. Përplasen dy koncepte, burrat në një farë meshkujt, për fat keq duhet ta them, që kanë mbetur te mentaliteti i tyre maskilist, kanë një koncept të deformuar për burrërinë, ndërsa femrat kanë evoluar. Emancipimi tek femrat është më i shpejt në këtë shekull në krahasim me Meshkujt. Kjo sjell një kontradikt. Kjo është e para. Duket sikur ka një disnivel të mëdha dhe mes gjinive që çon edhe në refleksione në të tilla raste. Pa diskutim, është një arsye. Arsyeja e dytë është një pjesë e këtyre burrave të sotshëm, dembel, vanitoz, janë një pjesë për këtyre duan të jetojnë në kurrizë të grave. Domethënë, kanë filluar të jenë të bëjnë një jetë boshe dhe kërkojnë të jetojnë prej tyre. E treta ka një zgjerim të përdorimit të lëndëve psikotrope, të alkoolit, të cilat gjithashtu sjellin konflikte në familje dhe sikurse e dini, familja shqiptare për fat keq i menaxhon keq konfliktet që krijohen, nga konfliktet ato kthehen në krime banale, në vrasje e tjerë. Zoti Tushi, për të na shpjeguar nga ana sociologjike thjesht edhe për njerëzit që na ndjekin, nëse këta burra ose ky kalibër duan të jetojnë në kurrizë të grave, pse është femra fajtore në fund? Femra nuk është fare fajtore në fund, janë meshkujt, por në një farë mënyrë ky koncept i deformuar që thash i burrërisë ka krijuar këtë që ka krijuar një ndjenjë superioriteti të meshkujve, të cilët akoma e konsiderojnë femrën si një pronë private të tyre, madje për fat keq, akoma femra shqiptare në një mas të konsiderueshme, po jo kjo femra metropolitane këtu që është rrotull bllokut dhe këtu te televizioni ju. Femrën periferike që është shumë shpesh viktimë. Absolutisht, jo vetëm ato, po edhe të qyteteve të tjera në të cilat akoma femra trajtohet nga mashkulli si një qenie riprodhuese, shikohet nga pikpamja e seksualitetit të saj, shikohet si nën dhe si bashkëshorte, po jo si partnere. Pra, e do përfitimin, por nuk e përballon dominimin. Nuk pranon partneritetin, dominimin jo, si jam dakord që të ketë as gruaja dominim as burri. Është termi gabuar. Natyrisht. Zoti Lapaj, ju keni një kontakt indirekt me këto raste të dhunës në familje edhe të krimeve dhe sulmeve ndaj grave. Atëherë ne do të kalojmë për pak edhe tek urdhrat e mbrojtjes për të parë evidenca se si janë ndër vite, por pyetja ime e parë për ju është pse nuk po arrim t'i mbrojmë gratë? Po kjo është detyrë e shoqërisë, se ka një keq kuptim të madh në këtë pikë që gratë mund t'i mbrojnë urdhrat e mbrojtjes. Ky është keq kuptim i madh. Urdhrat e mbrojtjes janë disa mekanizma që ligji ka parashikuar për të vendosur bariera ndaj dhunuesve. Por një njeri që ndan mendjen për të vrarë nuk e mbron dot më urdhrin e mbrojtjes një grua. Kështu që kjo është një detyrë e shoqërisë dhe mund ta shpjegoj gjëre gjatë. Urdhrat e mbrojtjes përtej asaj që njerëzit i konsiderojnë si mjeti që mund të mbrohet një grua janë urdhra civile në vetvete, pra gjykojnë gjykatën civile. Nuk e di nëse është një përshtypje e gabuar, por duket sikur urdhri i mbrojtjes jo se nuk kanë ndërgjegjësim për vlerën dhe peshën që ka, por është shpresa e vetme ku mbahen këto gra. Mendoj që urdhrat e mbrojtjes, edhe këtë e them me përgjegjësi të plot, janë mekanizma që zbatohen mirë, nga të paktat formula në sistemin tonë gjyqësor që zbatohen mirë dhe me korrektësi. Ka disa mekanizma që e bëjnë një urdhër mbrojtje të funksionojë ose jo. Është policia, është gjykata, janë punojësi sociale, me radhë. Në këtë kuptim, gjykatat tona për hir të së vërtetës në këtë pikë janë të kujdesshme, sepse dhe ligji ka bërë afatet shumë strikte, shumë të shkurtra, shumë të qarta procedurat, madje ligji është ndryshuar në 2018 dhe është bërë në gjykimin tim ligji shumë i mirë. Nga të paktët ligje që ne kemi në këtë lloj cilësie, keni parasysh që se thuhet nuk japin efekt, japin efekt. Janë mira urdhra mbrojtje në vit,
të cilat realisht i mbrojnë kategoritë e qytetarëve në fjalë, por cedohet sepse po doli nga shtëpia me idenë për të vrarë do e vras, nuk ka ç'i bën me urdhrin mbrojtjes. Ktu cedon shoqëria. Institucioni i jetës private është vështirë ta parashikosh. Ne kemi menduar që ta kemi korrekte dhe të detajuar edhe pjesën e shifrave, ndaj do të kemi në këto momente një raportim nga kolegu jon Yul Kasapi, i cili është kujdesur që të bëj një hulumtim në detaj për shifrat, numrat dhe gjithçka që ka ndodhur dhe madje verifikimi i tij kap harkun e pothuaj një dekade. E presim Yul Kasapi në një komunikim të drejtë për drejtë, i cili na thot pak më shumë nga ato që ka arritur të vëzhgoj. Juli, fjala për ty. Atëherë Alba, për mos bërë krahasime nga vitin vit mbi krimin familje dhe për ta vënë disin kontekst pra situatën e krimit në familje, por dhe dhunës ndaj graveve, ka një shifër interesante faktikisht. Sipas Institutit të Statistikave, gratë dhe vajzat në Shqipëri përbëjnë gati rreth gjysmën e popullsisë, diku rreth 1.400.000 gra dhe vajza, dhe të paktën nga statistikat që mblidhen nga policia, por dhe nga autoritetet ligjzbatuese, gati 53% e tyre, pra bëhet fjalë për rreth 750.000 gra dhe vajza, të cilat pranojnë se kanë qenë pre e dhunës në familje, madje në disa raste ka pasur dhe krime mjaft të rënda. Për sa i përket statistikave të vrasjeve, pra të krimeve brenda në familje, mund t'ju them se nga viti 2010 e deri më tani më shumë se 110 gra dhe vajza kanë humbur jetën dhe në të gjitha rastet krimet janë bërë pra nga burrat ose ish burrat e tyre, madje ka pasur dhe raste tjera ku dhe vetë prindrit pra janë bërë autor të krimeve makabre. Përsa i përket urdhrave të mbrojtjes, ju thoni se, pra ne themi se kemi rreth 4.000 urdhra mbrojtje të gjykatës në vit, por mund t'ju them se pjesa e dhunës në familje, por dhe e krimeve në familje, është më e gjerë se sa kaq pasi një pjesë e madhe e këtyre urdhrave të mbrojtjes ndonse lëshohen nga gjykata, ndonse ka denoncime në polici, shumica prej grave dhe vajzave i tërheqin këto denoncime duke e konsideruar një pjesë pra të dhunës në familje si çështje private. Ndaj dhe edhe kjo është një problematikë e madhe pasi ndonse ka me qindra denoncime, me dhjetra denoncime në ditë në komisariatet e policisë, shumica prej tyre tërhiqen nga vetë gratë dhe vajzat, kjo edhe një farë presioni pra nga burrat e tyre, por edhe pse një pjesë e madhe e tyre konsiderojnë këtë si një çështje private të familjes, ndaj dhe edhe kjo pjesë besoj se duhet diskutuar përse ndodh. Nga ana tjetër kemi dhe ndonse kemi përmirësim të legjislacionit, bëhet fjalë të paktën në këto 10 vite legjislacioni kundër dhunës në familje, por dhe krimeve në familje ka pësuar ndryshime të mëdha. Nëse disa vite më parë kemi pasur pra deri në 35 vite burg, tashmë të dënuarit ose personat e akuzuar për krime në familje nuk mund të marrin më gjykim të shkurtuar, pra ata nuk përfitojnë nga gjykimi i shkurtuar, ndërkohë kemi pasur dhe projektligje të cilat janë depozituar në kuvend ku kërkohet minimumi i dënimeve. Besoj se avokati duhet ta di më mirë se deri më tani nuk kemi pasur një minimum, pra nuk parashikoi një minimum i dënimeve, pra nëse për shembull do të kishim dhunë familje nga 2 deri në 5 vjet minimumi, pra 2 vjeçari nuk parashikohen, ndërsa tashmë kërkohet që ky minimum dënimesh të parashikohet, por ndonse ka pasur pra një përmirësim të legjislacionit nga viti në vit, sërish fenomeni vijon të jetë prezent madje dhe shumë i gjerë, shumë i përhapur në Shqipëri dhe ndodh vetëm në Shqipëri ku shifrat e grave dhe vajzave të dhunuara janë të frikshme. Yul Kasapi, unë të falenderoj për këtë raportim të detajuar në shifra të cilat do të na mundsojmë që diskutimi jonë të jetë më i gjerë me dy zotrinj në studio. Faleminderit që ishe me ne. Do të kthehemi në origjinë, tek problemet sociale. Kolegu Kasapi thotë se shpesh ato tërhiqen për shkak të mendësisë, për shkak të turpit, familjes dhe rrethit. Nga ana tjetër policia raporton se ka një sensibilizim të tyre dhe kjo ka rritur edhe raportimet në polici. Ju si e shihni? E para një shifra 110 gra të vrarë që nga viti 2000 deri sot. Pra, në një dekadë. Në një dekadë do të thotë gati sigur në familjet shqiptare po bëhet një luftë civile midis burrave dhe grave dhe që po sjellin viktima kaq shumë. E dyta, ajo që dua të them është e vërtet ky koncepti
i raportit midis jetës private të familjes dhe jetës publike është një koncept kulturor i deformuar, i cili gjithashtu pengon e para për ta diagnostikuar problemin dhe e dyta për të marrë masat e duhura. Është e vërtetë që familja është institucioni i jetës private, krijohet nga njerëzit të cilët kanë përgjegjësinë e tyre, lënë diçka nga individualiteti i tyre dhe krijojnë martesën, por në fakt në vend që martesa të jetë një institucion i sigurisë për gruan, për femrën, pra do të thotë që ja duhet ta ndjejë veten shumë më mirë emocionalisht, shpirtërisht, funksionalisht, kur një familje funksionon, për fat keq ajo e ndjen sikur hyn në një burg dhe ky është problemi. Një pjesë e madhe e grave në vend që të hyjnë në martesë, hyjnë në një lloj burgu, gjejnë brenda një diktator i cili ju premton diçka dhe pastaj sillet keq. E dyta, një koncept i deformuar që ka pasoja është që shqiptarët ne më shumë e kërkojmë tek shteti, tek policia, tek organet e drejtësisë. Sigurisht ato kanë pjesën e tyre. Fajtorin dhe përgjegjësin. Pa diskutim, kanë pjesën e tyre për zbatimin e ligjit, për ndëshkimin, për intolerancën ndaj atyre që bëjnë. Por keni parasysh që është dhe institucioni i jetës publike. E në këtë pikpamje unë them që niveli i krimit mbi gratë në shoqërinë shqiptare nuk mund të ndryshojë nëse nuk do luftojmë për të emancipuar meshkujt e kësaj shoqërie, nëpërmjet familjes dhe edukimit të fëmijëve për t'i bërë ata qytetarë, shkollës për t'i humanizuar këto qenie që në vend që të endet kafsha bisha brenda tyre me gjak të ftohtë të krijojnë njerëz qytetarë që dinë të komunikojnë me femrat e tyre, me nënën, me të dashurën, me të divorcuarën, me femrën në përgjithësi. Pra ndonse ne po themi se ka një sensibilizim të gruas, ju po më thoni se ndryshimi në mendësi duhet të nisi nga meshkujt. Është e padiskutueshme. Aty e kemi problemin e madh. Meshkujt sot kanë mbetur te biologjia e tyre, duan ta sundojnë femrën. Femra ka ndryshuar, nuk e pranon më kjo femra e sotshme shqiptare që të jetë një qenie riprodhuese, një qenie seksuale që të kënaq qefet mashkulli, që të jetë vetëm shërbëtore e shtëpisë dhe të prodhojë ca fëmijë. Evolim më i shpejt brenda gjinisë. Është më i shpejt. Zoti Lapaj, 4000 urdhra mbrojtës na tha Julka Sapi në vetëm një vit. Si është numri në raport me ngjarjet që kanë ndodhur në ndërkohë? Po nuk është një numër jashtëzakonshëm. Ky është fenomeni të gjitha shoqërive, sidomos shoqërive që janë në tranzicion shpejt. Veçanërisht ballkaniket. Megjithatë ne duhet të analizojmë në raport me numrin e popullsisë. Nuk është një numër jashtëzakonshëm, është një numër që është në raport me popullsinë, nuk më duket jashtëzakonshme. Ajo që mua më shqetëson është fakti që ne presim që zgjidhja të na vijë nga një cop letër që quhet urdhër mbrojtje. Urdhri mbrojtjes është një dokument i cili e parandalon gjën, por nuk e zgjidh gjën. Problemi është, siç sa nderuari zotri, që këtu duhet punojë gjithë shoqëria, nga nënat në shkolla, në punë me kolegët, në shoqëri, në emisione edukative e të gjitha. Nuk është çështja e disa organeve që marrin disa vendime. Më beso, sistemi i drejtësisë ka shumë probleme. Po ky nuk është një nga ato. Avokat, pa diskutim që kjo nuk është përgjegjësia e plotë dhe e padiskutueshme për ta mbartur vetëm te organet e drejtësisë. Megjithatë, urdhri mbrojtjes parashikon një largim ose distancë të personit agresor në 3 vite, shpeshherë shumë metra larg shtëpisë së banimit, gjë që nuk ka ndodhur dhe ka rezultuar që shumë vrasje të raportuara në vend kanë qenë pikërisht me urdhra mbrojtjes aktiv. Absolutisht, ja këtë do ndalim për ta shpjeguar pak. Urdhri mbrojtjes në momentin që jepet shoqërohet me disa masa, që mund të jetë ndalimi për të afruar në distancë, ndalimi për të shkuar në shtëpi, ndalimi për të takuar fëmijën, ndalimi për ta marrë telefon, ndalime të kategorive të ndryshme që gjykata e konsideron të rëndësishme, madje deri te fakti që mund dalë dhe pronari i shtëpisë nga shtëpia për të mënyrë gruaja e dhunuar, ose burri i dhunuar, se janë të dyja. Autoriteti i institucioneve dhe ligjzbatuesi. Këtu kemi një moment që qytetarët duhet ta kuptojnë që urdhri mbrojtjes nuk nënkupton që pas qytetarit që e ka marrë vendoset një polic. Por nënkupton që autoriteti i shtetit ka dalë garant për qytetarin dhe në momentin që urdhri mbrojtjes shkelet, pra nëse thuhet që ty s'duhet vi më në shtëpi filani, pra ish bashorti ose bashorti, dhe ai të vjen, por ti për shkak të mentalitetit që po shikos se duhet ashtu, po jo fëmijë, po jo tezi, ajo dajua, ti nuk e raporton prap, të thuash ky e shkeli urdhrin e mbrojtjes, atëherë këtu instanca nuk ka ç'bën. Nëse qytetarët që janë në urdhër mbrojtje e raportojnë shkeljen e urdhrit të mbrojtjes pranë organeve kompetente që është policia e shtetit, atëherë të jeni e bindur që është rasti ku ndaj shtetasit që shkel urdhrin e mbrojtjes nuk procedohet më civilisht me një urdhër mbrojtje, po procedohet penalisht për një vepër penale që është shkelja e një vendimi të gjykatës. Avokat Lapaj, e marrim rastin dhe alternativën më të keqe, që personi i prekur nuk ka mobilizimin për të njoftuar autoritetet. Këta njerëz, të cilët i përkasin kontingjentit me urdhra mbrojtës, pra janë agresorët, a ka një lloj monitorimi ose kujdesi të shtuar? Po nuk është e pamundur kjo. Është e pamundur. Po është e pamundur sepse 4000 urdhra janë në një vit. Ka nga këto që shtohen se deri në 12 muaj e kanë afatin. Ka nga këto që ribëhen për shkak se rikërkohet urdhër mbrojtje. Tani ne trupën policore kemi 10.500 policë.
Në këto përfshihen policia rrugore, këtu na del një problem tjetër, kapacitetet e munguara tona, jo se nuk mund të zgjidhet kështu. Nuk është kështu. Tani unë kur duhet bëj kritika i bëj. Të jemi objektiv. Ka një standard të policisë, të numrit të policisë. Është për çdo 300 banor një policë, nuk këto janë standardet, madje vendi e BE-s e ka edhe më të ulët. Pra jemi korrekt këtu. Te numri ne referuar standardeve, numrin e policisë e kemi në rregull. Çështja është që shoqëria ku ne jetojmë mbart problematika që i tha profesori të tjera. Dhe unë mendoj që qytetarët duhet kenë një gjë parasysh. Kur shkojnë për urdhër mbrojtje, nëse dhunimi është në atë pikë që ata mendojnë se janë cënuar realisht në integritetin e tyre fizik dhe kërcënohen realisht se vetë subjekti e dia dhe vetë qytetari e di tamam çka ka ndodhur, të mos kufizohen vetëm me urdhrin e mbrojtjes që është një masë civile, por të procedojnë me një kallëzim penal ndaj shtetasit në fjalë dhe të iniciojë një proces penal që e merr dhe e çon pas hekurave zotrin në fjalë. Pra sugjerohet të shkohet me një hap përtej. Po nëse kërcënimi është i asaj mase, pra që ti objektivisht gjykon që realisht të kërcënohet jeta ose realisht të kërcënohet integriteti fizik i joti, atëherë ti nuk duhet ndalësh ndaj urdhrit mbrojtjes. Duhet shkosh dhe në një kallëzim penal, dhe sigurisht që duhet marrësh masa, po edhe për ta zgjidhur atë martesë. Pra kjo do të ishte një garanci më e shtuar në këtë rast. Absolutisht. Në bazë të nivelit kërcënimit. Është një siguresë urdhri mbrojtjes, nuk është mekanizmi që të mbron totalisht. Është një paradom. Absolutisht, ky është mesazhi që po përpiqemi të japim ndoshta edhe për gratë dhe vajzat e prekura. Zoti Tushi, ju sot sapo më keni sjell librin tuaj, Gratë në kohën e tyre thoni kundër dhunës pro barazisë gjinore. Pro barazisë megjithatë duket se nuk është funksionale aktualisht në vendin tonë dhe ajo që më bëri përshtypje është se sensibilizimi duhet niste nga Meshkujt, aty ku është edhe gjeneza e problemit, por si duhet bërë në praktik? A është i mirëpritur dhe a besoni se Meshkujt shqiptar janë të gatshëm të nënshtrohen kësaj periudhe? Po unë besoj që nuk kemi specie veçantë në Meshkujt e Shqipërisë, ndryshe nga këto europianët. Natyrisht Ballkani kanë çik probleme. Ta quajmë sindromën e Ballkanit. Sigurisht e ka Ballkani, këtë gjë Meshkujt e Ballkanit janë pak ndryshe nga Meshkujt europian dhe ne duhet ta pranojmë të panardhur turp dhe duhet edhe këtu duhet të afrohemi standardeve të sjelljes humane të meshkujve ndaj femrave. Unë nuk them që t'i adhurojmë femrat, po të pakën t'i respektojmë femrat me të cilat bashkjetojmë, me të cilat kemi lidhje. Po ta arrim atë do t'ishte shumë mirë, atëherë do të thotë që femrat s'mund t'i gjuash as me lule kur i adhurojmë. Kështu do ta korrigjonim plotësisht mendsinë. Kjo do ishte. Atëherë do të thotë që ne duhet të merremi me këtë çështje. Unë besoj që janë disa institucione që quhen institucionet e edukimit, të sigurisë morale, të cilat mund të përbëjnë një ortek ku njeriu mund të ndryshojë. Sepse drejtje e mori, ky njeriu brenda të cilit endet kafsha, ky njeriu që procedon me instinkte, është i vështirë për ta parashikuar, jo me ligj, jo me polici dhe me avokat, por me çfarë duash ti, sepse ai vepron spontanisht, është i paparashikueshëm. Atëherë ne kemi nevojë që t'i latojmë. Ka një tezë të përgjithshme që të bësh një qytetari, duhet bjesh qytetarin. Pra ne duhet luftojmë për të bërë qytetari dhe qytetari nuk bëhet në polici, nuk bëhet në gjykat, nuk bëhet në burg, atje vetëm degradon, shkatërron dhe merr fund. Ne na duhet në këto institucionet e tjera të fillojmë që në shkollë, të mësojmë meshkujt që të sillen ndryshe me femrat, të mendojnë që femra nuk është një objekt i kënaqësive seksuale, nuk është një objekt që duhet parë vetëm nga ana jashtme, nuk është një robin, nuk është një sklave, nuk është një kënaqësi dorës së dytë, etj, po është një personalitet. E dyta, të mësojmë kulturën e martesës dhe të bashkëjetesës, edhe kulturën e divorcit, sepse sikur se shikoni, kemi dhunë dhe krime sepse ne martohemi keq në mënyrë sipërfaqësore nga përshtypjet e rastit dhe divorcin e kthejmë të dhunshëm dhe e bëjmë me krime. Nëse lexojmë kështu, edukimi do duhet të ngjizej shumë herët. Në bankat e shkollës, me kurrikulat, me lëndë edukimi. Ne po do paguajmë me çikaraçin aty 50 vjeçit të parë, se nuk gjithaj deformim. Jemi në kohë për të rikuperuar. Jemi në kohë, jemi çik të vonuar, po hajde besoj që duhet të ecim. Pyetja ime e fundit që vlen për të dy zotrit, a është mendësia hallka e vetme që nuk funksionon? Jo, nuk është vetëm mendësia, ka disa faktorë, por ligji me ndryshimet e fundit të 2018-s për hir të së vërtetës ka krijuar një mekanizëm shumë ekstremisht mbrojtës. Që ta themi për gjykimin e shkurtuar, që u jep pamundësi për krimin brenda familjes. Një nga dispozitat. Kjo është për të dënuar penalisht ata që kryejnë krime në familje. Por unë jam edhe te faza parandaluese. Ligji i fundit për masat ndaj dhunës në marrëdhëniet familjare, me ndryshimet e 2018-s parashikon që nuk kemi më vetëm urdhër mbrojtje dhe urdhër të menjëhershëm mbrojtje që merreshin në gjykat, por tani me ligj ish lënë dhe një mas paraprake mbrojtje policisë së shtetit, që do të thotë nëse një zonjë dhunohet dhe shkon në policinë e shtetit, duhet të di që në bazë të ligjit organi kompetent që ka përballë, pra polici përballë, inspektori përballë, ka të drejtën të marrë
një mas paraprake me njëherë, si kur t'ishte vendim gjykate, e cila brenda 40 dhjetorëve i referohet gjykatës dhe gjykata brenda 40 dhjetorëve shprehet me vendim për ta miratuar ose jo. Pra një masë me njëhershme kundrejt agresorit. Direkt te policia aty, direkt te policia. Unë doja të bëja thirrje që zonjat nuk duhet, dhe zotrit, se nuk janë vetëm zonjat të dëmtuara, nuk duhet kufizohen në këto drejta që jep ligji, por në rast se cënohen fizikisht, duhet patjetër të bëjnë kallëzime penale dhe të nisi procedura për zgjidhjen e martesës. Unë jam i parimit që një martesë që nuk funksionon duhet të zgjidhet. Është një vatër infeksioni që duhet të zgjidhet. Sociologu besoj se mbetet primati tek opinioni dhe mendësia, por çfarë më shumë? Unë jam sociolog dhe natyrisht jam partizan i tezës kulturiste. Do me thënë, besoj tek ajo që ne kemi nevojë që përveç kësaj anës, që ka të bëjë me anën shtetërore, kemi nevojë të merremi me krijim në një klimë të re kulturore në marrëdhëniet midis meshkujve dhe femrave në shoqërinë tonë, sidomos në familje. Në vend të krimit që i merr jetën, ka mjete të tjera të dialogut, të tolerancës, të mirëkuptimit, të zgjidhjes së konfliktit. Gjithë këto rrugë, gjithë këto hapa humane, njerëzore, ne duhet të fillojmë të brendësojmë. Nuk ka arsye të marrësh jetën për asnjë lloj arsye. As për kodin e nderit, as për mentalitetet patriarkale, as për kornizën e vjetër kulturore, as për konceptin e tradhtisë, që një term që nuk e duroj dot, që është i turpshëm ta përdorim. Qoftë që të ka shkelur besnikërinë bashkëshortore, zgjidhet, s'ka problem, pse duhet ta vrasësh? Po ne vrasim sepse kemi mentalitetin që na vjen nga mbrapa, që ti ndjesh, të ti ndjesh i tradhtuar etj. Çfarë këto? Këto janë veprime antihumane. Pra ne kemi nevojë të humanizohemi në mënyrë që të rregullojmë marrëdhëniet që kemi në familje. Zoti Tushi, faleminderit për prezencën edhe librin me shumë vlerë. Zoti Lapaj, faleminderit edhe për kohën tuaj.